Lider 3 dhe është mirët edhe për mrena me vetën. Ne kemi vënë në dy rrafshe, konsolidim mrenshëm dhe angazhim në kuvend. Në kontekst të punëve në teren, mendoj që jemi para krejt partive tjera politike, sepse tashmë çdo mrami po thojë se kryetarin e partisë kemi në teren, dje ishte në Prizren, sot është në Ferizaj, para dy ditë ishte diku në Suharek. Domethënë në teren jemi, mendojmë ne tash që strukturalisht jemi rikthy fuqishëm. Në kuvend mund të pajtohem që nuk e kemi dhënë maksimumin. Çka them tash? Normalisht për neve tash çështja e organizimit të protestave këto Nuk është i dilë të paramendohet LDK-ja duke organizu protest? Qysh jo, pa LDK-ja e ka kultivu idejën e protestës këtë vend. Kur ka protestu LDK-ja vitet 90-ta, shumë njerëz nuk ka di qa është protesta. Kryengritja dhe tërë ka pas, po pas. Kan shku në bërgje, në burgje njerëz, kan shku shumë majerë. Unë po mene, pa ka pas normalisht edhe në gjatë të tjetën edhe majerët, unë menoj që LDK-ja ku ka fillu rezistencën paqësore, formën e rezistencën paqësore ka pas protestën, demonstratën njënën prej veprimeve tyre. Tash është aktu data zgjedhjeve, ne po pregatitemi për zgjedhje, edhe nuk kemi, ne tash kur del klasa, kur thet, po supozoj, kur LDK-ja do të ajtë, po dalim nga institucionet dhe po dalim rrugë, i bjetë që ne duhet të arzojmë këtë qeveri nesër dhe shkojmë zgjedhje mas 30 dite. Kjo tash, me që se ne kemi një datë zgjedhjeve, ne po përgatitemi që kjo qeveri përfundimisht me datën 9 shkurt të titakoje, ose në betet një relikti skalumës për nga logjika qeverise. Dhena Hajdari. U prekën shumë tema, kaluam prej temës në temë, por sikur pajtohem me këtë.